Tek mësimi ynë I radhës është të mbajmë zjarrin tonë ndezur duke ju bindur Perëndis vazhdimisht. Ju kujtohet ai momenti, nëse e mbajmë mend ai gëzimi kur neve pranojmë Krishtin, ajo dëshira e madhe. Mbaj mend që kur u pagzova, ka qenë 2003-shin, pikërisht mund të qenë 2 ose 3 javë mbasi jam pagzuar. I kërkova, I thash Tomit Tom Bonner që ishte shërbente në Lushnjë, thash, a mund të predikoj? Edhe nuk e kisha shumë ide se çfarë do të thoshte këtu. Zoti më ndihmoi që të vazhdoja shkollën biblike, ishte më shumë dëshira ime se si të studioja më shumë, ta njihja Zotin më shumë, le të them. Aty pastaj diku nga mezi I vitit shkollës më hyri ajo dëshira e madhe për të ndryshuar botën. Edhe do shkonim deri në fund të skajeve të Shqipërisë, në çdo fushë, në çdo mal për të predikuar fjalën. Një diçka që më mungonte ishte mëshira e Zotit. Edhe është si thua, është filozofi më vete, është art më vete, ti thuash dikush që e ke gabim në një mënyrë të tillë që ta pranoj, që ta kuptoj, edhe që të ndryshoj. Unë këtë nuk e kisha mësuar akoma. Artin e të transmetuarit, mësimit ose korrigjimit tek të tjerë. Shpesh herë na ndodh pra që kur neve ndajmë me të tjerët ose shikojmë që është gabim dikush, mënyra se si neve nisim për ta korrigjuar personin, aty tregon shumë edhe për sjelljen tonë, se sa të aftë jemi ne. Se sa të aftë jemi ne për të ndarë. E nisa këtë sepse një nga detyrat tona si krishterë, si besimtarë, si ndjekës të Perëndis, si ndjekës të udhës, pali gjithmonë e cilësonte grupin e njerëzve që ndiqnin Zotin, ata të udhës, që ndjekin udhën e Perëndis. Edhe pikërisht me këtë, duke patur këtë lloj mendësie, njerëzit shpeshherë pavarësisht gëzimit, pra detyra jonë e para, që të kthehemi mësimit edhe rrjedhshmërisë së saj është që detyra jonë e parë, që neve kemi kuptuar të gjithë është që të ndajmë, që të pranojmë Zotin, ndajmë është pika tjetër. Që të pranojmë Perëndin, që të pranojmë Jezusin si shpëtimtarin, që të ndjekim Perëndin, edhe t'ia japim jetën Perëndis. Kjo është e parë. E dyta është, tani tu të gjithë dështojnë, jemi të sinqertë. Tu është një pikë shumë e fortë që gjithë secili prej nesh në një farë mënyrë bëhet fajtor. Ose pra edhe kur jemi në këtë lloj pike, pra ndarja e mesazhit, e fjalës së Perëndis. Qofse ju kujtohet tek Mateu 28 vargjet 18 dhe 20, për Jezusi thotë, shkoni dhe ndani fjalën e Perëndis. Te kjo dështojmë, edhe ndërsa neve do të bëjmë një pyetje që do mundohet që të marrë përgjigje vetiu duke analizuar, le të jemi të sinqertë, mos e tregoni me zë, por a mendoni që unë jam I yt, më kuptoni? Vetja jote. A mendoni që unë jam
Pra, a mendon Altini që është një krishter i devotshëm? Shpesh herë neve mund të përgjigjemi kësaj pyetje, po, nëse të mirë mbaj vetë, si të devotshëm mbaj vetë. Por ka disa gjëra, disa pika që neve dështojmë. Edhe një nga këto është ndarja e mesazhit me të tjerë, duke na edhe me justifikime, le të them. Justifikime të tilla si s'është detyra ime, nuk jam i aftë, nuk di, nuk jam përgatitur, shumë gjëra të tjera. Edhe kjo në një farë mënyrë na dekurajon. Unë jam krishter i devotshëm, besimtar i devotshëm, sepse unë ndjek shkoj në kishë, këto janë gjëra të mira, pozitive. Por ne në fakt duhet të vazhdojmë të qëndrojmë në Zotin edhe në shtëpi tonë. Nuk po akuzojmë njeri këtu. Thjesht është një rikujtesë për gjithë secilin prej nesh. Që neve ka pika të jetës tonë ose të fjalës së Perëndis që neve ja anashkalojmë. Për shembull, një nga anashkalimet është dhe kjo, me justifikimin që ndarja e mesazhit, ndarja me të tjerët e besimit. Edhe duke patur këtë parasysh, neve nxjerrim këto justifikime. Në Bibël është nëse e vërtet që juve, për shembull, nëse unë do përmendja Mojsiu, juve çfarë do ju vinte në mendje? Do ju vinte në mendje një njeri që quhet heroi i besimit, apo jo? Nuk ka nevojë. Është ai udhëheqësi sy pa trembur që nxorri Izraelin nga Egjipti përmes shkretëtirës e kështu me radhë. Nëse unë do të thoja për Jobin, ju do thoshit ai kishte një besim shumë të madh, shumë të fortë, edhe të patundur pavarësisht vështirësive që ndodhin. Për Davidin, po ashtu. Për Jonën, profetin Jonën, nëse manim. Po, nëse do të pyesja përsëri për Palin. Besoj që e njëjti shpjegim do të ishte. Mojsiu, neve mbajmë mend Mojsiun për një besimtar, një udhëheqës. Mojsiu ishte një profet i madh, i cili e drejtoi izraelitët që të dilnin nga skllavëria në Egjipt. U përball me një frikë të madhe, kur ai u thirr nga Perëndia për këtë detyrë shumë të madhe. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Kur Perëndia i foli Mojsiut përmes një shkurre që digjej, po që nuk konsumohej. Mojsiu dyshoi veten e tij, aftësinë e tij. Dhe e gjen tek Eksodi kapitulli 3 vargu 11, kapitulli 4 vargjet 1, kapitulli 4 vargu 10. Pavarësisht frikës së tij, Mojsiu e mundi frikën. Por neve dim që kjo nuk ishte e lehtë, nëse do të shkojmë tek Eksodi. Ndërkaq Mojsiu bokulloste kopën e Jetros, errit të tij, tek Eksodi 3, dhe priftit i Midiatit. Ai e çoi kopën me ata shkretëtirës dhe arriti në malin e Perëndis në Oreb, dhe angjëlli i Zotit ju shfaq një flak zjarri në mes të një ferrishte. Mojsiu vështroi dhe ja ferrishta po diqen nga zjarri, po nuk konsumohen. Atëherë Mojsiu tha, tani do të zhvendosen për të parë këtë shfaqje madhështore. Pse ferrishtja nuk po konsumohet? Zoti e vuri re që ishte zhvendosur për të parë, dhe Perëndia e thirri nga mesi i ferrës dhe i tha, Mojsi, Mojsi, ai i përgjigj, ja ku jam. Perëndia tha, mos ofro këtu, hi sandalet nga këmbët, sepse vendi në cilin ndodhet është vend i shenjtë. Pastaj tha këto fjalë, unë jam Perëndia i Atit tënd, Perëndia Abrahamit, Perëndia e Isakut, Perëndia e Jakobit, dhe Mojsiu fsheu fytyrën e tij sepse kishte frikë të shikonte Perëndin. Pastaj Zoti tha, sigurisht që kam parë pikëllimin e popullit tim që ndodhet në Egjipt dhe kam dëgjuar britmen e tij për shkak të shtypësve të tij, sepse i njoh vujtjet e tij. Kështu zbrita për ta çliruar nga dora e egjiptëve dhe për ta çuar nga ky vend, një vend të mirë dhe të hapur, në një vend ku rrjet qumshti dhe mjalti, në vend ku ndodhet Kananejt, Hitejt, Amorejt, Perezejt, Hivejt dhe Jebusejt. Mojsiu deri këtu po thoshte, shumë mirë. Amen. Dhe
vargu 10 thot, prandaj eja dhe unë do të dërgoj te faraoni me qëllim që ta nxjerrësh popullin tim bijt e Izraelit nga Egjipti. Tani ja prishë muhabetin, do thotë. Mojsiu i tha Perëndis, kush jam unë që të shkoj te faraoni dhe të nxjerr bijt e Izraelit e Egjiptit? Perëndia tha, unë do të jem me ty dhe kjo do të jetë për ty shenja që të ka dërguar. Kur të kesh nxjerr popullin e Egjiptit, ja do t'i shërbeni Perëndis mbi këtë mal. Atëherë Mojsiu tha, ja kur të shkoj te bijt e Izraelit dhe filloj me justifikimet pra. Po më në fund u bin, edhe një nga këto ankesat e tij ishte që unë nuk jam i aftë të flas. Më mbahet goja. Kam emocione. Nuk e di a i mbash goja me të vërtet Mojsiu apo i mbash goja se kishte emocione. Por pavarësisht këtyre, Mojsiu më në fund e mori të rrugën, e mundi frikën e tij. Edhe një nga këto mund të jetë edhe kjo frikrat që ne mund të kemi për që ne nuk japim potencialin ton, që nuk e mbajmë atë zjarrin ton ndezur, edhe nuk jemi në lartësinë e duhur. Kemi profetin Elia. Profeti Elia ishte cilësohet edhe ky një nga profetët më të mëdhenj. Sepse jo vetëm që profetizoi, por Perëndia në disa momente i dha dhe fuqi për të shëruar. Profeti Elia përjetoi frikën pas fitores së tij kundra profetëve të Baalit në malin Karmel. Kur mbretëresha Jezebel e kërcënoi atë me jetë, pati fitore, por mbretëresha i kërcënoi atë me jetë dhe Elia tepër i friksuar, e shumë ishte friksuar, aq një ankth shumë i madh, një frikë shumë e madhe, po e ndiqte nga brenda, u lut që të vdiste. Ma Zot, nuk desha më të jetoj. U ndjej i vetmuar dhe i lodhur. E gjejmë këtë histori tek e para mbretit, kapitulli 19, vargjet 3 dhe 4. Megjithatë Perëndia siguroi nevojat fizike dhe emocionet për Elia. Ishte edhe kjo figura është interesante, imazhi i profetit Elia, sepse Elia u largua nga qyteti, edhe gjeti një vend atje, edhe u ul, edhe tha do vdes. Nuk ishte ngrënë prej ditësh, ishte një vap shumë e madhe. Edhe aty Perëndia bëri që aty të rritej një pemë në moment që të krijohesh një hije. Perëndia siguroi ushqim, Perëndia tregoi e qetësoi dhe ja largoi këtë frikën dhe i tregoi Elias që nuk ishte vetëm. Mbretëresha mund ta kishte kërcënuar, por ai ishte Perëndi në krah. Pra, kemi figura shumë të mëdha që neve i konsiderojmë heronjë dhe i referohemi shpesh herë për besimin e tyre, por kishin dhe ata momentet e frikës. Kemi Davidin, që ishte dhe luftëtar, ishte dhe poet. Shpesh herë Davidi merrte harpën e tij dhe këndonte këngadhurimi Perëndis. Davidi është autor shumë i shumë prej psalmeve, gjithashtu ai pati momente kur kishte frikë. Ndërsa shkruan psalmet, Davidi shprehet për frikën e tij dhe trazirat shpirtërore që po e i kalonte. Për shembull tek psalmi 55, vargjet 4 dhe 5, shikoni pak se si shprehet ai. Zemra ime është e shqetësuar në trupin tim dhe tmerret e vdekjes kanë rënë mbi mua. Frika dhe dritërima më kanë sulmuar, tmerrin më kanë poshtë. Përsëri Davidin e kishte pushtuar një frikë shumë e madhe. Po për shkak të besimit. Tani pyetja është dhe çështja është në momentin tonë të frikës, në momentet tona më të frikshme, në momentet tona më të vështira, çfarë bëjmë ne? A shkojmë ne tek Perëndia dhe lutemi, apo largohemi sa më shumë? Mund të jetë për shkak të një mëkati, edhe ne ndjejmë veten tonë të pistë dhe nuk kemi
Nuk kemi më guxim të shkojmë përpara garantisë të Zot. Edhe largohemi akoma. Davidi shkoi me Betshebën, ishte mbret, po sodiste bukurinë e kështjellës së tij, marginoni e shqiptiste nëpër mure, muret e shqiptuar të mëdha sa aq të trashë sa kalonin 3 kalorë. Ishte rrugë vet. Edhe ndërsa përshëtiste aty ai pa Betshebën dhe e kërkoi, edhe gjithashtu doli më vonë që burri i saj ishte një nga komandantët që ai kishte në luftë. Edhe thret komandantin dhe i thotë, hajde thotë, bëj çik pushim, shko shmallu me gruan tënde. Komandanti ishte aq besnik sa fjeti në derën e mbretërisë së kështjellës nuk shkoi në shtëpi. Edhe Davidi e pa që nuk e bindi dot që të shkonte në shtëpi, sepse Betsheba ngeli shtatzan, e çoi në luftë dhe i dha një letër, edhe tha do t'i japësh krye komandantit. E vulosi, nuk do ta hapë asnjëri përveç se krye komandantit. Dhe atje i kishte dhënë një krye komandantit që ta nxirrte në bazë të luftës burrin e Betshebës se ai të vdiste. Dhe pastaj do ta merrte për grua. Zoti tha, ke bërë gabimin shumë. Davidi pastaj kërkonte, e kuptoi që ishte gabim, ju lut Perëndis që ta fal. Mbajti zi për 40 ditë. Grisi rrobat e tij, veshi thes sargije që si ato rrjetat që që shifshin nëna tona që bënin rrugica, edhe me ato ai veshi ato rrobe sepse ato miqë nuk të ashtu, por nuk janë të rahatshme në trup, se ato të kruash gjithmonë. Edhe ushtri në pluhur. Zoti e fal. Pra kërkojmë besim në momentet tona më të vështira, kërkojmë fuqi tek Perëndia. Kemi Jobin. Jobi ishte gjithashtu një njeri shumë i pasur dhe i drejtë. U përball me një frikë ekstrem dhe stres të fortë kur ai humbi gjithçka që ai kishte, familjen e tij, pronën, shëndetin. Në mes të vuajtjeve të tij, Jobi vajtoi situatën e tij dhe frikën që kishte mbërthyer. Jobi kapitulli 3 vargjet 25 dhe 26, pavarësisht akuzave të shokëve të tij dhe keqkuptimet, Jobi kur nuk mallkoi Zotin ose të humbiste plotësisht besimin e tij. Përfundimisht, Perëndia riktheu pasurinë e Jobit dhe e bekoi atë më shumë se ai kishte më parë. Nëse e mbani mend dhe keni lexuar historinë e Jobit, është pikërisht Jobi humbi gjithçka, edhe por nuk e mallkoi kurrë Zotin. Besimi i tij ra në fikjat. E si puna saj baterisë telefonit e vetë dhe punë që varet. Nivel afërsisht afër nivelit të lehtë. Po për shkak të besimit të tij ai gjeti forcë tek Perëndia. Edhe ky është një shembull për ne që mund të referohemi. Kemi profetin Jona. Jona është një figurë tjetër biblike e cili pati dhe ai frikë kur Perëndia e thirrri Jonën për të predikuar pendes për njerëzit e Nineveut. E dini çfarë? Qyteti i Nineveut ishin aq të këqij dhe aq pas shkollë sa nuk dinin gjërat më elementare. Ata nuk dinin kush ishte e majta, kush ishte e djathtë. Ishin dërras. Edhe mëkati kishte arritur kulmin. Sa Jona mendonte që ta nuk meriton që t'i predikohet fjala e Perëndis. Lere të vdesin, lere të digjen në ferr. Aq shumë i urrën. U largua dhe Perëndia tha do shkosh tek Jona që ti, do shkosh në nivel për të predikuar. Jo thaj, leri të vdesin. Dhe u largua. I hypi anijes dhe u nis për në Tarshish. Atje filloi një stuhi shumë e madhe dhe Jona e kuptoi se ishte dora e Zotit dhe i tha atyre ushtarëve, s'jam mante që të hidhesh vetë në det, po tha po më hidhni në det. Në momentin që hidhen në det, e përpin një peshk shumë i madh dhe aty jeton për 3 ditë brenda në barkun e peshkut. Dhe mbas në krye të 3 ditëve ju lut Perëndisa, man të keq, të lutem nxirr çik.
do bëj çfarë thosh ti, të lut. Dhe Perëndia nxjerr dhe ai shkon në Nineve. Predikon fjalën e Perëndis. Edhe për çuditërisht të gjithë ata pendohen. Pra, tek njerëzit që neve mendojmë që nuk do të na dëgjojnë, nuk do i binden fjalët e Perëndis, ata janë njerëz që i binden fjalës së Perëndis. Ata janë njerëzit që i binden Perëndis. Jona përsëri u zëmrua. U mërzit shumë, shpëtu. Dhe në vend ta ishte shpresa që ata të digjeshin në ferr, të merrshin atë çfarë meritonin, ata përsëri u bindën Perëndis. Përfundimisht, historia e Jonës ilustron që të shmangësh shërbesën që të thret Perëndia, atë që ne kemi caktuar që të bindemi fjalës së Perëndis, atëherë Perëndia po cakton, do të na tregojë edhe një herë. Do ketë momente të tilla. Ka dy rrugë. E para, ose ti bindesh Perëndis plotësisht, ose mos i bindesh Perëndis fare edhe ta humbësh përjetësinë me Zot. Kemi Palin, apostolin Pal. Pali lueti një rol të rëndësishëm në ndarjen e ungjillit tek bota pagane. Bëri një luftë shumë të madhe. Ai gjithashtu kishte një breng me një frikë, ose u përball me një frikë, me një breng, me një ankth. Ishte shqetësimi i Palit për kishat e hershme, a thoshte, a do vazhdojnë këto që të jenë shpirtëror, që të vazhdojnë të rriten. Dhe ju lut Perëndis, ndërsa ai kërkon të sigurojë rritjen shpirtërore të tyre, pavarësisht frikës së tij, Pali gjeti qetësinë në lutje dhe ndërsa mbështetej në fuqinë dhe hirin e Zotit, ai inkurajoi dhe të tjerë të bënin të njëjtën gjë. Po të shikojmë tek Filipianë kapitulli 4, vargjet 6 dhe 7 thotë gëzohuni në Zot. Duke filluar që nga vargu 4. Ai këtu thotë çdo gjë që është e drejtë, çdo gjë që është e ndershme, to ndiqni, to kërkoni. Këmbgulja e tij për të qëndruar tek fjala e Perëndis është dhe një kujtesë shumë e mirë edhe për ne. Tek Hebrejt neve lexuam së bashku te kapitulli 12 pikërisht këtë gjë. Neve na kujtua shërbesa, sakrifica që Jezusi bëri dhe na kujton neve që ai u përball ose u përlesh dhe qëndroi fort, qëndroi besnik Perëndis deri në gjak, deri në pysh. Neve nuk na është dashur kjo gjë, që të shkojmë dhe të përballemi me mëkatin me këtë lloj forme. Sepse për shkak të Krishtit, neve kemi privilegjin që të ulemi në prezencën e Perëndis. Imagjinoni, mua më pëlqen ta imagjinoj në këtë lloj forme. Kur hulemi në tavolinën e madhe mbretërore të Perëndis, unë imagjinoj një dhomë shumë të madhe, si këto që kemi parë në filma, po më të bukura. Një sallë shumë të madhe, një tavolinë shumë të madhe, me karrike shumë të mira, edhe një lloj sofra e Perëndis dhe ka kënaqësinë shumë të madhe që të hulesh në prezencën e Zotit. Edhe imagjinoni këtë lloj kënaqësie që të hulesh në prezencën e Zotit. Edhe ti edhe unë së bashku ta humbim këtë lloj privilegji, vetëm për shkak se ne nuk punojmë për të patur zjarrin tonë të ndezur. Nuk ndihmojmë për të patur zjarrin tonë të ndezur. Nuk inkurajojmë njëri tjetrin për të patur zjarrin të ndezur. Nuk ndajmë fjalën e Perëndis. Anashkalojmë shumë gjëra në jetën tonë të përditshme. Edhe në fund të kësaj do jenë dy gjëra që Jezusi do na thotë gjithsecilit prej nesh. Të lumt shërbëtori im besnik, bëre atë çfarë unë kërkova, ose kush je ti, unë nuk të njoh. Pra dëshira jonë, unë e di që dëshira jonë në gjithsecilit prej nesh është pikërisht kjo, të dëgjojmë atë, të lumt shërbëtori im besnik. Tani është koha, mundësia jonë që neve të vazhdojmë dhe të qëndrojmë në Zotin edhe të inkurajojmë njëri tjetrin.
edhe të vazhdojmë. Vazhdimësia është çelësi, këmbgulja, vazhdimësia dhe këmbgulja është çelësi i suksesit. Në çdo punë, në çdo gjë që ne kërkojmë të bëjmë, nëse ne nuk duam, të përmirësohemi, duhet kemi parasysh që praktika e bën atë përsosën. Jam i sigurt që në punën tuaj në këto momente juve kujtoni dhe vitet edhe eksperiencën edhe gjitha këto, edhe kjo ka bërë më të fortë, kjo ka bërë më të aftë në punën që bën. Pra, eksperienca, vazhdimësia, qëndrueshmëria që vazhdoni të qëndroni tek ajo gjë. Ndaj dhe Perëndia këtë kërkon. Praktikojeni, jetojeni, me gabime, pa gabime, mos u dekorajoni të kjo pjesë. Binduni Zotit, kërkoni falje Zotit, kërkoni paqen nga Zoti. Dhe Perëndia është besnik na mëson tek letra e parë e gjorit. Paqja dhe hiri i Perëndisë qoftë me gjithë secilin për